Jo, shumë dhe shumë që mirë se vini në kanal të amen. Unë jam Avnuri, po që ka për këzara shukësho dini që më Avnuri, sot ka apet një vlog prej mije, edhe sot kina me bo një Instagram video, që në sti që shumë të rëgu, amon, une kam ju pyt juve që ha me bo, është ura, qëtash ura është 21 atit, edhe ja, po du mja fillu me qitë video, oh my god, edhe e këm qitë qitë postin në Instagram të amen. A me shku në fitness që tash ju a po. Edhe tash po du me dit kush ka tho po a ju. Isholla ka tho shumica ju se që tash mas pari mo me ka mu trenu nëse shkojnë fitness. Amo që tash po këshirë. Unë e përbaj po që tash, okej? Okay? Oh no! 100% dhe që tash 100% ka tho oh my god. 7 vjetë kanë thonë dhe i qëtash po, një person ka thonë ju. Oh, God, mo. Do me thonë, po, ka fitu, po shkojnë në fitness. Shqemi që shash edhe pak në fitness. A po, që do është të me thonë, nëse do një ma shumë videos prej meje, edhe që të videos e ku ju lonë e juve me më tregu që ka me bon, thjesht like, nëse i bojnë anë qëtë video 1.000 lojka, jo jap 100% besën që ka me bon ma shumë videos për juve edhe ma shumë videos të forta, jo kështu videos pa lidhje, kështu që ju marrë në qytet ose kështu, ma edhe këse videos me bon, a me ju qatë shpesh, ma mirë qëse videos me bon dhe do real life stories për shemë ose kështu diçka. Kështu që like dhe subscribe edhe tani bona shumë ma aktiv, edhe follow në Instagram, i avnor. Okej, shok dhe shoqe, shihemi në fitness studio. Let's go, nuk jam të e besu që jam të e bo për një men. Ti se keni kajtë follow në Instagram, disë, qa. E busin a erdhë, shumë shpejt, ta shumë të banun nga të fitnessit, për qëta që kjo është e mira. Jo. Sorry, të të më lejtë. I ku morë dy telefona me viti. Së telefoni jam i ri. I ka vë që edhe 8%. Dhe telefoni jam i vjetër. I ka vë që edhe 10%. Ta është e la atje më mush. I thamë t'i kujna. Let's go. Ja, ah. Sag mir, wie fing alles an? Ich hatte keinen Plan. Was für Mercedes-Benz, ich muss im Studio mit Bahn. Was für Lehrer, was für Schule, fick auf alle, ich war draußen. Was für Fried ist ein du Beach, ich komm aus Hunschenhausen. Es war ne schwere Zeit, ich brauch nicht übertreiben. Während die am Bitches ficken wart, war ich am Texte schreiben. Sie sagen, ich veränder mich, denn ich hab Geld gemacht. Doch frag mal meine Mom, ich geb ihr mehr als die Hälfte ab. Damals hatte ich keinen Style, kein Versace-Oberteil. Nein, ich und Miri mussten uns ein Döner teilen. Keiner von euch war bei mir, als ich nichts zu essen hatte. Keiner wollte helfen, doch auf einmal läuft bei Capi Bratte. Ich kam mit meinen ersten Tracks, mich wollte keiner lieben. Mich wollte keiner pushen, außer die von 187. Ich werd's euch nie vergessen, es war ne schwere Zeit. Alex seine Seite. Doch es hat bei uns geteilt. Auf einmal magst du mich, denn du siehst andere Klicks. Ach geh mal weg, du Fix, denn ich vergesse nix. Ich vergesse nix, in meinem Kopf ist zu viel Hass. Kennst du diese Leute? Ja, ich wusste immer, dass du schaffst. Ach geh bei Pass Kleta, se, Pass Kleta, nuk mein ja nis viel Fitnesset, se. Und du pack mun se, nier, se, mami. Let's go. Ihr habt nicht an mich geglaubt, ihr habt gesagt, ich hab keinen Sound und dieser Trap wär nun geklaut. Ich hab geackert ohne Pause, Bruder, Tag und Nacht, damit ich heute Mama sagen kann, ich hab's geschafft. I'm ready.
shok dhe shoqe, nëse ju shtroni edhe ju si unë e komt, mos përdorni qësishne, se mësoni keq. So, bye bye. Më në të shumë, më këpi shumë ujë. Oh my god, shumë dhe shoqe, ku më arru kreqësh, sa zorë është në e trenin komët. Oh my god. Edhe dy. Shumë dëshu që se kini i din so zorë është me trenu komp nëse ju i trenoni për me nëse jep një gaz edhe bëni shumë kida qëtu jam qëtash për mujnë në 60 kida atër e ku mujtë me qua dhe 80 kida anu që një 2-3 muj në 2 muj nuk jam të shku më shpesh në fitness për qëta dhëtë mja njësa petë kapër kapër këtë në atë. Ha që kënë të një qikë. Ka cërë dhe... Sa ka lutë zëmë video? Laupë me video nishtë. Ti vjenë morë. Check. Sa gjenë së? La Luka 38. La Luka 38. Ja, 38 heißt 38. 88. Ach so. Wie heißt nochmal? La Luka. Zeig mal auf Handy. Zeig mal. Warum drückst du Pause? Ja, mach doch. Hallo, Start. Ich hab mein Handtuch vergessen. Voll eklig, gell? Was? Oh mein Gott, Schock. Ich fahr fern aus, ich hab die Post, ja, mein Mensch, Jesus, ey. Du musst schön ins Dorf, was da war. Die ist so geil, ne? Erzähl doch. Die da unten ist so geil. Ja, ganz schön Augenkontrollen. Die sind echt geil, gell? Die ist echt geil. Hast du jetzt? La Luka TT me 2 oja edhe C. Që kjo kevish për tam ne, oh my god, që shë otë mdhim koma. Inshallah nuk bjen kusht. Thank you.
Normal du të me bëhë që do shtrim 6 herë. Unë e bëna veç 3 herë se pa të më një dyshysh koma shumë. Në shta këmë bëhë kjerë se këmë bëhë moti për qëta. Amo përshkojnë të ushtrimi tjetër. Let's see you again! Komplet janë qëta 70 kg, nuk janë shumë. You miss me.